të gjithë jemi një orë, dje ka dal një vendim i cili është totalisht absurd edhe një marrëzi e radhës, e cila bie në ndesh me të drejtat kushtetuese dhe ato themelore të individit. E drejta që ne na privohet është liria për liria e lëvizjes për punësim apo dhe rritje profesionale. Pra, sipas tyre, o paguani gjobën ose firmen e cila për ne është një absurditet dhe kursesi nuk mund të pranohet. Çfarë kishit menduar për veten dhe çfarë u ra ndesh le të themi me vendimin? Ju jeni student në vitin e 5. Keni edhe një vit tjetër që të mbaroni studimet e para le të themi të mjekësisë para se të shkoni në specializim. Kishit menduar që specializimin ta kryeni të jashtë, nuk doni që të qëndroni në Shqipëri? Jo, absolutisht që po, ne duam të qëndrojmë në Shqipëri dhe thirrja jonë nuk është thirrje për të larguar. Thirrja jonë është thirrje për të përmirësuar kushtet, investime në infrastrukturë dhe shumë çka që sistemi jonë shëndetësor ka nevojë, sepse ajo çka ne duam është që qytetarët tanë nesër të ofrohet një trajtim sa më i denjë dhe shërbim cilësor për ta. Pra, thirrja jo nuk është thirrje për të larguar, sepse kjo po keq interpretohet dhe po keq përdoret nga ata që duan ta përdorin për qëllimet e tyre. Thirrja jo është që lutem, mos i detyroni mjekët. Mjekët ftohen dhe nuk detyrohen. Pra, kursesi nuk mund të vendosen masa të njëanshme dhe masa detyruese. Kështu që kjo gjë është totalisht bjesht, është një vendim antikushtetues. Atëherë, sepse kjo pyetje na është bërë shpesh, vendimi është antikushtetues, është një anshëm. Ne jemi student, ne nuk jemi këshilltar ministrash, ne nuk jemi ekspert kabinete qeveritare, për këtë janë ato që paguhen nga taksat tona dhe kështu që duhet të adresojnë sa më mirë zërin e qytetarëve, politikat që ata ndërmarin të jenë sa më komfort qëndrimit të tyre. Kështu që kjo gjë është totalisht kundër nesh dhe nuk mund të prisni zgjidhje nga studentët e mjekësisë. Ato që studentët e mjekësisë mund të bëjnë është thjesht të thonë po ose jo atë çka ata mendojnë se nuk është e drejtë dhe kjo gjë nuk është e drejtë në asnjë kënd apo në prizëm të saj. Në fakt një pjesë është në mbështetjen tuaj, ndërkohë që një pjesë tjetër teksa u bëjë. Cila pjesë? Student? Flas për qytetarët. Një pjesë tjetër po që po nga taksat e qytetarëve, ju në një farë mënyrë shkolloni në të vetmin universitet publik që qytetarët dhe fakti që ju jeni student excellent, besoj që ju e keni tarifën e shkollimit për 5 vite e keni 0 dhe ndërkohë keni edhe bursë. Po. A mendoni që ju nuk keni vetëm mjek i vetes kur të dilni pas 6 viteve? Po, patjetër që po. Është një mision për te vetes. Patjetër që po, është një mision për te vetes, për sa i përket tarifës 0. Kjo ka qenë një diçka që është arritur në vitin 2018 nëse i mbani mend nga pakti për universitetin dhe kjo nuk mund të shitet si diçka falas. Kupton, kjo është diçka që është vendosur një VKM, studentët në varësi të aftësive të tyre kanë arritur që ta zerojnë këtë gjë. Pra kjo gjë nuk mund të na shitet si diçka që është bërë për gjithë. Kjo nuk është diçka për gjithë. Kjo është diçka që u është ofruar studentëve dhe në varësi të aftësive të tyre ata e marrin ose jo. Pra, dhe me këtë gjë që bëhet tani, i do të thotë që pakti për universitetin zerohet dhe bie poshtë me njëherë. Pra, atë që kanë kemi luftuar në 2018, kjo gjë zerohet. Përsa i përket taksave pastaj, qytetarët, kjo është një gjë shumë e drejtë, qytetarët shqiptarë do të ishte shumë mirë që të vinin një ditë në godinat e universitetit tonë dhe të kërkonin më tepër llogari se si investohen dhe si përdoren taksat e tyre. Si përdoren, sepse në fakt qytetarët vinë patjetër sepse kanë probleme, nuk kanë mjek. Po, dhe ata shumë mirë e din problemin dhe se sa çalon sistemi jon shëndetësor. Çfarë do doni ju si student apo si mjek i ardhshëm? Me çfarë po përballeni? Kur bëni praktikat nepotizmi, mungesa e sigurisë në punë, mungesa e kushteve të punës. Çfarë mund të kërkojë një tjetër një mjek? Përveç se kushte sa më të mira në vendin e punës, trajtim e dinjitet, që dhe nesër ai t'i ofrojë qytetarëve të vet një shërbim sa më cilësor. Plas kushtit për të punuar konkretisht ju që jeni në vitë 5, ju bie që të punoni 2 vjet pas studimeve, kishte edhe një paketë që ndoshta do detajohet në vonë, paketë lehtësuese, që do thotë pas studimeve ju punësimi për ju do të jetë prioritar, gjithmonë citoj ministren e shëndetësisë, do të keni lehtësi për strehim, por sigurisht edhe këtë pjesën e rritjes pagës që aktualisht mjekët e kanë më të lartë se të gjitha profesionet e tjera. A është kjo një formë joshje për ju? Absolutisht që jo, përderisa vendimi kryesor është një vendim antikushtetues, asgjë tjetër nuk ka që mund të na josh ne. Kështu që nëse sot merret një vendim antikushtetues, kush më jep mua dhe gjithë kolegëve të mi garancinë që nesër nuk do të ndërmerren vendime të tilla të gabuara. Atëherë ky projekt ligj do të kalojë së shpejti në parlament për miratim. Ju si student i vitit 5 dhe familja juaj, çfarë do të bëni?
do të pranosh marrëveshjen apo do të paguash tarifën rreth 3000 euro për vitin e mbetur? Siç e shikoni edhe këtu po të ktheni kamerën, studentët janë mbledhur sot për të protestuar që ky vendim mos bëhet dhe un jam plotësisht i bindur, 100% i bindur që kjo gjë nuk do të realizohet dhe për këtë ne do të luftojmë. Do të qëndrojmë deri në fund. Kjo gjë nuk do të miratohet. Faleminderit. Po i drejtohem një studenti tjetër të mjekësisë, të cilët Leoneta po fillojnë të mblidhen para rektoratit. Përshëndetje. Çfarë vitini? Kjada Hoxha, viti 5. Ju ka mbetur dhe një vit dhe kushti për ju është që do të duhet të punoni 2 vjet në Shqipëri pas studimeve ose të paguani tarifën për vitin e mbetur për vitin e 6. Po. Kë do të zgjidhni sepse së shpejti projekt ligji do të kalojë në parlament për miratim. Po. Atëherë neve sot jemi paraqitur me projekt ligjin që tashmë po e prisni me aq padurim, por në fakt ishte deri diku jo plotësues në të gjitha ato pika që ne kishim pikpyetje, sepse nuk është se ishte paraqitur aktualisht, do më thënë, ajo tarifa që ne na supozohet që të paguajmë. Është hedhur ai supozimi që do jetë 13-14 fishi normës, po nuk është se ka dalë një tarifë fikse. Dhe unë akoma jam në mëdyshje se cilën të zjedh. Por që ne do të qëndrojmë deri në fund kësaj kauzës tonë, kësaj kryengritjes tonë, ama nëse do jem në fund drejt dy zgjedhjeve, do zgjedh do paguaj, do punoj diçka më shumë, do mundohem të siguroj një të ardhur më shumë dhe do paguaj dhe kontratën nuk e nënshkruaj. Sepse synimi juaj është të punoni ku doni ju, qoftë brenda, qoftë jashtë vendit, keni një plan për veten? Pikërisht, ky është synimi jo vetëm imi, por gjithë bashkëmoshatarëve të mi që për një vit dalin mjek. Dhe unë dua të jem e lirë që të zgjedh aty ku unë dua të punoj. Personalisht jam e mendimit dhe e bindjes që do qëndroj këtu në Shqipëri, por që dua të jem e lirë në zgjedhjen time. Askush nuk do të largohet nga këtu, unë vetë jam studente ekselente dhe kam investuar shumë në gjithë periudhën time të studimeve, si unë ka dhe shumë shok dhe shoqet njët, të cilat luftojnë me shpirt që të qëndrojnë këtu. Por me gjithë këto politika që po ndërmerren, me gjithë këto vendime që po ndërmerren, pa u pyetur fare studenti, nuk e dim se çfarë do bëjmë. Jemi shumë të çoroditur. Në mjekësisë gjithmonë janë studentët më të mirë dhe më cilësor. Për shkak edhe të marrëveshjes apo paktit për universitetin, ju edhe fakti që jeni studente ekselente, keni tarifën e shkollimit zero, besoj për 5 vite, keni edhe bursë çdo muaj në mos gabon 100.000 lekë të vjetra. Po. Por në fakt nuk paguan vetëm familja juaj për shkollimin tuaj, paguajnë gjithë shqiptarët për shkollimin tuaj. A nuk e ndjeni një lloj detyrimi që pas shkollimit të shërbeni së pari familjes tuaj si mjek, por edhe atyre që në një farë mënyrë kanë kontribuar për shkollimin tuaj? Qytetarëve shqiptarë. Po, pikërisht dhe është një detyrim me të drejtë që dhe taksa paguesi shqiptar e kërkojnë, po ashtu dhe mjekët duhet ta kenë në ndërgjegjen e tyre që duhet ta bëjnë. Por nuk është kjo mënyra e duhur. Unë atë thashë, jam e mendimit që të qëndroj këtu në Shqipëri, të vazhdoj specializimin këtu. Por nuk është kjo mënyra e duhur, pasi kjo mënyrë, këto metoda detyruese shkaktojnë akoma dhe më shumë mos pranim të studentëve dhe revoltim. E ndjej të nevojshme dhe dua ta gjykoj vetë se sa dua të punoj, unë dua të punoj 2 vite apo 4 vite pranë një qendre shëndetësore, qoftë pranë në vendbandimin tim apo dhe diku tjetër, por jo në këtë mënyrë që po bëhet, duke u mbajtur peng diploma, që këtu është një mënyrë revoltuese.